Pa botë dhe kufizimin geografik. Ka pasur në fakt edhe një reagim të Zotit Berisha, shprehur se është lëvizja e radhës e kryeministit Rama për të maskuar lidhjet e tij me krimin, megjithatë. Ndaj thash ke babat Duman. Vetë për të parë se çfarë mbështetje do të ketë finale për të bërë apo jo këto ndryshime kushtetuese që kërkon pra, në rasti. Por unë nuk e shoh ashtu që të jemi sinqert. Unë e shoh më shumë këta me kapistën hund. Njerëz politika elita vendimarrëse politike shqiptare. Kur janë ata se djathas? Duhet të gjithë ata që kanë drejtuar këtë vend 34 vite, edhe ata që kanë qenë para këtij viti. Sepse janë hajdut. Dhe një prej këtyre më ka thënë që ti e rahatse, di çat bën amerikant apo jo. Të bini një letër në orën 8 mjesit në zyrë dhe të thonë lexoje, po nuk bën çat themi ne në orën 2 kjo del ke lajmet. E çfarë është ajo letër? Kalove tek konspiracioni tani. Jo, s'është konspiracion kjo. Që këtyre u tonin hajdut ligjet dhe në saj tyre firmosin kontrata koncesionare që kjufton atë dhëndrën e Trumpit pa u bë president, që ditë një të bëhe Trump president, Rama është gati të të bëjt beton me betonjere vetë atje. Ke, aj, si kur se fton dhe vjen me charter këshiltar, aj, që, bleri, e keni pa e bleri, zbret fush dhe lëvinës, s'ka lytë topjeri, ma zbret helikopteri, atje, rraka pjekte në himarë, kështë, dhe shkon të akon këte, si që vjen me loni për të bëjt plashtë. Italia ka dy paldete, 4 herë më të gjatë se sa jani. Nga krau poshtë, si vitë për rruga, ka detin të anë, ma tonë ka Tirrenjen. Edhe i përqenë shumë asaj plajë i këti. Kutim? Si që është me këni gali, si që vinë, kutim? Që të mori tjetër, si këshiltar. Si që ishte e kompania e famshme që administroj 2 vitet e para doganat, të shi nuk fletë jeri ma as ju, as ne, ato Toyota dhe Barda që jiren e cross agents, smeret vesh për kuvajtën, qam lodhi, qatë bëni, qatë bëni. Se ndoshta u bën shumë raste për të diskutuar. Po sepse kjo ka shumë vite në pushtet, fal edhe gabimit fatal vrashtar të opozitës në lajthitjen kolektive të shkurtit 2019-s. Si e shihni u opozitën? Për para jush në kishim një bisedë me zotin Ulzim Basha, si kreu demokratëve euroatlantik, vri me dije se do të presin edhe pak kohë gjykatën dhe më pas do të regjistrojnë subjektin për të përfaqësuar në zgjedhjet e ardhshme. Pra, që, edhe nëse nuk do të ketë një vendim për rikthimin e logos dhe vulës në favor të tyre. Me që bashën, por ka disa grupime brenda opozitës, të gjithë akuzojnë kryeministin Rama për një qeverisje të korruptuar, megjithatë përcaktojnë pika ndarëse mes njëri tjetrit, duke e bërë në këtë fazë të pamundur bashkëpunimin. E kam thënë herë tjera që e djatha nga e majta, përpos ndarjes në konceptin filozofik se kunda, është edhe ke rreshti. Pra, ata që janë qendrës dja dhe teorikisht këtë status ja ka veshur vetës partijet demokratike që është 12/8/90. A ka qenë realisht e djatë? Për mu jo. Jo. Që është tek ligji 7501, tek mëzdhënja e shpërblimive të atyre që vujtën në përburgjit e Alaska në orkestra ata. Pra bloku, biroja politike i mori ndorë gjithë me gjithë votosnanën, 8-9 milion, 100 milion, gjithë që ishin bireistët e dënuar i morën këta, talen e ta, pra nuk ka qenë realisht, shpirtrisht e qendrës apo e djavë. Por, në resh nuk ka nejtë, pra i kanë marë më të keqe, po e them, që figuron në qenjër e partë ushtarak, në gjitha partit e konservatore, që nuk rinë të reshë, unë po të që për nejtë reshë, shku këj partije punës. Dhe ka patur fraksion e kjush krijime të saj, na dhe ishin. Dhe ato vijet ndarë, se unë nuk i besoj shumë, sidomos kur dalin nga goja njerëzve që nuk njofin vij. Patën e vijet ndarës mes... Nga kush? Po, sa vijet, ka pasi e vijet ndarës mes Bashës që vun i vijet Kuqe Ramës për teatrin. Pastaj tha falë qëndresës tuj, kur unë u bën armik me Bashën, me Bardhë, me Gjekmarkan, me gjithë ta që sot nuk njofin vija, e që Ramën e rëzuan shkur 2019-ës. I vunë kufin, tha, nuk do lejoj me, qa ishte ajo? Ato grupet militare, paramilitare, civile në përkutit e votimit, nuk do t'i bënd të Bashës zgjedhjet 2019-ës. U bënë ato, ikën. Kanë 4 vjetë, morë mandatin tjetër. Pra, me vijet e këtyre, nuk besoj. Ta i qënë vijet, nga si që heqim e gish në ujë, që nuk lenshe, e qënë si vi ujë. Pra, ju shini hapsira bashkëpunimi me zgrupimeve demokrate për zgjedhjet e 2025-ës? Në politikës thuhet kur, por duhet këtë i moral ardhja, rikëthimi. Nuk është turp thush që dështova në atë malshtin time për qenë i fort, i fuqishëm si pjesa tjetër. Për shumë, të parë të bëndet të mundur bashkimin, apo një bashkëpunim me zberishës dhe bashkës? Te ju kërkova edhe syn, këshill komtar të funit, Joridës, Agronit, Gazës, e s'jem të i marë ma me ta, që kam pas për thonja u kam thonë, edhe publikisht, edhe në sy, mledhe. Që rikëthimi juj nuk është bashkim se s'keni qenë tërguar kur se qatë sope jeni, qfar pjesë e përfejconi. Se kur zgudzuat, ka një donim vete.
mora shemblin Polon, rastin Polo, apo imamin, që dollë në 91, morën 3-4 deputet në 97, edhe në 2001 në 2005, pasaj u rikthyen. U rikthyen në bazë. Edhe Polo doli mori 7% në zgjedhjet e para parlamentare 2001, konkuroi edhe në 2005 me rënë listës së PD-s, pastaj në 2009 u shkrin mas 10 vite. Pra u përthithet nga bashkësia e madhe. Këta skandal është i vetmi grup që iku dhe me sharje, ofendime edhe personale, me akuza shumë të ashpra të ndërsjellta, dhe për këtë ja do neri atyre që kanë dhe digniteti i burra dhe grave që merren politik, sa do që politika është e pështirë si profesion, por nuk ka të bëj me pështirësin që rezatojnë të parët i individi që merren me politik, se jo të gjithë jemi palaqë e loj. Që të thonë ore njës, ne ishim gjakë gjëtsie, si për nga mlefi, nga jetëm akuzat pa vërteta, i tha mështimit që po shkon ke Berisha se ke halë me drecim, tha gazi mua, unë i marova halët me, s'kisha pas halët me drecim, s'kisha pas drecia halët me mua, se dështuan në jetimin tem, 30 vjeqar gazi se kam një në jetimin. Të që thanë të ikim në lasë për peshka, agroni, tha të hidhëm nga palati, Luli tha kur mua dhe ju e tik, jalat titullin, kryetari që a i thatë, Euro Atlantiko, Demokratëve Euroatlantik. E unë si pas jush të shidhe bashës. I pa regjistruar ende në gjukatë, por që grupimi i ti e njësit të... Kjo e ka privatizuar, mi fjerë qenjen Demokratë Euroatlantik. Të shi unë i bi që t'jem si antari këshilë komtari Demokratëve pro-Rusë, nuk e ta, apo Kinesë. Si i bi, se këtë nuk lajë. Nuk e një më të Berisha? Po prapo, me që vetëm bashës është Euroatlantik, dhe këtë bashës, në t'jesë në lene, ku... Atëherë ne i bisë dy rrukeme, ne duhet jemi oj gjatë... Po drejtue si juaj artikulon akuzat të forta për SPAC, po ashtu edhe për Shtetet e Bashkuara Amerikës, ku është në ngrata? Pa të artikulu Basha, kur i tha hot brieni, dhe të shpallë në organizatë terroristë, e ma forë që këtë. E ma një menjë, mitingu i fundi ka për Basha është 23 qeshori 2019. Edhe pasat i mitingu të cengjë dhe e në 2021. I urtë, ku di unë pyte një kur ta keni? Edhe në keleti, edhe gazi. Që këtë në të hymë nënke, ajo, këtë dhe gjithë tufa që ishte, që iku, që u këthy dhe vajtë të edhe. Pra, qartë, në gjithë analizë që bët, me largime, rikëthime, cila do t'jene rikëthimet në 2025? Unë nuk e quaj akuzë, Berishës, asë në rizë, le ta quaj si ta ketë qefin ata që profesionë Amerikën Shqipëri. Kombi Amerikanë, me juri kemi në dy gjara kretë ndyshme për mu. Kur ajo e thotë opozitarve të ramës, që dohani barë, po nuk gjutë mu, dhe pasaj del dorë duçka me gondezin që paguin në ndrejtorin e FBI të New Yorkut jurit për lek, që është kohër burgu të i përrihuj, që del Bilali dënohat se këpse merë bashkëshorte ramën për të qunë mitin, që dalin deri paska, deri raska, ku dihun që janë të atë lullit, dhe lullit e mrohat atje në be për të mbikqyur parate sekuestruara të oligarkëve rusë, se t'ja u qoj poplit të vujtur Ukrajinas, është i kalatë e moj teatri pështirë politik në gjithë botët. Kështu që nëse unë i kthej kusur, jurit, Taja Fajanit, këti ishë sekretarit e njës, si ko që ka këllime me Fatmir Gjafën, dhe i qakut, një të bashkoj këtë Evropën. Ko akër komunisti, për mu. Unë të jetë shumë i mirë për Lunin, që është Euroatlantik, jo për mu. Unë edhe kur kam qenë i drek, tek vila e shokët e në verë, me te, unë dhe kindra e mira shqiptarë, por edhe të venit tatë, janë metrë në ndëjtën për të rëzurë, sojnë tatë nga regjimin, të ka erë komisionerë dhe shqiptarë.